Sali Berisha para lajmëron ndryshimin në qeverinë Rama. Sipas tij, të tjerë elementë të krimit të organizuar po bëhen gati për të marrë poste ministrash në kabinet. Po bëhen gati reformative të tjera të qeverisë, të cilat synojnë asgjë tjetër verse konsolidimin e krimit në këtë qeveri. Futja e tavlës së ballës ishte dorëzimi përfundimisht i rendit të krimi. Por tani, po shqyrtohet futja edhe të tjerve në mënyrë që krimi të saldohet dhe të mbetet popullit shqiptar për ta përmbysur atë në kohën më të shpejt. Pas përfundimit të mbledhjes së grupit të deputetëve, Bardhi Berisha, ish-kryeministri u pyet edhe për vendimin e gjykatës së Strasburgut për 21 janarin, ku thuhet se në hetimin për vrasjen e Alex Nikës ka shkelje dhe mangësi. Nuk kam asnjë kom, nuk e kam lexuar, por siç e din ti, nuk ka patur edhe nuk mund të ketë kur pengesë hetimin nga Sali Berisha. Ish-kryeministri komentoi edhe bllokimin që po i bën Greqia Shqipërisë për integrimin evropian, si pasoje çështjes Beleri. Ai ka qenë një arrestim fund e krye politik. Kreu i grupit parlamentar të PD-s, Gazmend Bardhi, tha se aksioni opozitar do të vazhdoj, duke qenë se majoranca nuk ka treguar interes në zgjidhjen e ngërçit politik. Sa ko opozitës i mohohet çdo e drejtë kushtetuese, kuvendi nuk do mund të funksionojë normalisht. Dhe sfida jon e rallës për treguar anomalitetin ku majoranca e ka përfshirë kuvendin, do të jetë seanca dyditore për shqyrtimin e buxhetit të oligarkisë dhe jo buxhetit në ndihmë dhe shërbim të qytetarëve shqiptar. Bardhi tha se zbatimi i kërkesave të tyre është i domosdoshëm për jetën parlamentare dhe respektimin e kushtetutës. Ne duam të hetojmë kontratat në sektorin e shëndetësisë, që shqiptarët, qytetarët shqiptar të kenë mundësi që ato fonde që kanë dispozicion ky sektor të shkojnë për shërbim shëndetësor për qytetarët, mos shkojnë në xhepat e 3 apo 4 bashkëpunëtorëve të Edi Ramës dhe të Edi Ramës vetë në ministrave të ti.